Unë gjithmonë arabishtën e lidh nga aspekti fetar, është diçka që nuk ka mundësi të ndahet sipas meje. Kur themi arabisht, ja, zakonisht kam dëshirë me lidh me Kur'anin, prandaj edhe qëllimi kryesor është dashtë me qenë, mësimi arabishtës, shkrimi i saj, promovimi i saj, ngritja, avancimi drejt arabishtës për qëllim të kuptimit Kur'anit fillimisht, edhe kuptimit të librave të tekste fetare. Prandaj duke u nis për kësaj, besoj që kjo e bën arabishtën tërheqëse, interesante, edhe nga njëherë të nevojshme për një grup në mënyrë që të kuptohet sa më mirë edhe feja islame.